Nga Gjirokastra, nën kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Ervin Selianji ka kërkuar nga prokuroria e posaçme antikorrupsion që të mos trokas më në zyrat e drejtorëve, por të shkojë tek dera e kryeministrit Rama dhe kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj. Sipas Selianjit, arrestimet e fundit të drejtorëve të Bashkisë së Tiranës janë shmangje për të hetuar drejtuesit kryesor që kanë urdhëruar vjetjet. Sa ministra, drejtor, kryetar bashkie dhe Tiranës janë kapur në krim, në shpërdorim apo në vjedhje. Bi 400 nxorën vetëm me ligjin e dekriminalizimit. Shumë të tjerë tani janë jo për shkak se po bëhet drejtësi ashtu siç duhet, po për shkak të luftës së brendshme kryesisht të Partinë Socialiste. Si ka mundësi që tre çeregu i bashkëpunëtorëve të Tiranës në bashki dhe në qeveri janë sot përpara drejtësisë, ndërkohë që Edi Rama dhe drejtuesit kryesor politik të tij, pikërisht të vit dita që spakt mos dalet tek dera e njerëzve më të rëndësishëm të këtij vendi, po që ta hap derën me shkelm dhe ty tek njerëzit më të fuqishëm të këtij vendi për t'i nxjerrë përpara drejtësisë. Sekretari i përgjithshëm i rithemelimit Flamur Noka tha se lëvizjet e SPAK nuk janë të pavarura, por po i shërbejnë përplasjes së klaneve brenda Partisë Socialiste mes administratës së Veliaj dhe Ballukut. Kohët e fundit ka filluar bën edhe një pastrim, spastrim brenda administratës së qeverisë, përdoret edhe për luftë brendshme. Herë Rama janë ndërsen Belindës për t'i arrestuar ca drejtora, kur prishet balancat e Belinda, janë ndërsen Erjonit për t'arestuar ca drejtora, dhe për t'ju hedhur i syve shqiptarve se SPAK-u po punon dhe JAK-u po lufton korupcionin, por në fakt e kemi mësuar dhe nga ambasadorët e këtë, e kemi dëgjuar, perëndimor, ambasadorët perëndimor, që SPAK-u do t'ketë sukses kur godas 15. Të pranishëm në takimin e Gjirokastër ishin edhe deputetët Bylyk Bashi, Shehu e Ali Zoti, që premtuan se opozita do të vijoj të denoncoj Ramën, pasi po bën kompromis me drejtsinë që bashkëpunëtorët e tij të bëjnë disa muaj burg për të gëzuar milionat e vjedhura. Ça do të them? Janë gatshëm të bëjnë burgun, sepse mendojnë që kur dalin nga burgu do të ruajmë atë metri kub të euro atje. Dhe këta janë në çdo cep Shqipërisë vetëm vjedh. Një rast unik që gjysma qeverisë është e gjitha në burg për vjedhje. Se ti jesh në burg për opozitarizëm, ti jesh në burg për dinjitet, është vlera e madhe. Po ti jesh në burg se e xhepist, ti jesh në burg se shetshovës. Dhe fund fundit, mund ta them dhe më pëlqen ta them, Partia Punës kjo ka qenë të rjetë. Komunistët gjithë së rjetë njëti parë kam pasur, dhe vrisë të shokë të tyre. Pra jo them të gjera për qenë koshien e të qartë, në atë që ne duhet mobilizohemi dhe luftojmë për të përballur me regjimin. Drejtuesit e Partisë Demokratike kërkuan nga demokratët e Gjirokastrës të mobilizohen e të bashkohen për të përgatitur për zgjedhjet e ardhshme parlamentare në vitin 2025.